kopër mbajtje të rënd. Ju lutem, mos e përdorni këtë fjalor me shpis. Përshëndetje shikues dashur. Ju të cilët na ndjekni si çdo shtun përmes Klan Kosova, prej orës 22 deri në orën 1 milion. Dhe ju të cilët jeni vajzat janë të klubeve të natës, na ndiqni në kanalin tim oficial në YouTube me Shuken. Jeni hey me mu, jeni hey me Gazetën Express. Jeni hey në Klan Kosova, e kuptohet këto heja. Pa lag me faqe Arizonski. Nuk bën. Është koha më së dashur mirë që të flasim pak për lajmet dhe ngjarjet që e karakterizojnë javën që shkoi. Kuptohet, do të nisim me kënd tjetër. Me revolucionarën e famshme të madhën Timoshenka i Kadaj Bojupa i Donika. Pra Donikën pas arrestimit të saj në burgun e Lypianit tentuan të mahelmojnë bre. Donikës i kanë qitë diçka në gjyveç. Dhe pas denoncimit që gjyveçi i Lypianit paqë u helmuat, me urdhër speciale të gjykatës, lirohet në arrest shtëpiak. E pas lirimit të Donikës, kuptohet pas me vlydit e cili shpërthen në shtëpinë e Fizis Majlit, në shtëpinë e Donikës kemi kanaxhexh. Ta ndjekim. Shojmë pamjet të Donika, ej. Amazing, tu po selfie, ej. A Donika. Për qefë, vla. Liri për gratë e lotë cilësit. Liri për revolucionarët. Kadaj Bojupa i Timoshenko. Kana gjesh, vla. Parlament hedhim suza. E tash më prej opozitës dhe revolucionarëve, të opozitës, pra të Donika i Kadaj Bojupa, i këthemi të opozita dhe kuptuat ku tjetër. Pos të ishte këty, pra, gjithmonë është këty, edhe ku nuk është në zemra të ona, ta një shkoj atu. Një të folë për penat dhe mendjet në titra të këti kombi, të cilë kuptohet, pa të cilët, ne do të ishim totalisht debila. Imbecila. Kretari parlamentit, protagonist i vjetësor, heroj i luftës dhe paqës, iku dhe i pa, paqëve, pa të për paqëve, mendjet të dritra të këti kombi. Me shkenstarët dhe akademin e shkencave u takua ta driju, të ndjekim paqëve pamjet. Respekte, e shikoni këtë rrëz, shkëntarësh, janë të maqëm, ta. Pe lasë bëjë lirë të maqëm, prej vitë e njime në 102, dhe e në vitë e njime. Respekte për moshën, po për shkëntarë, dhe i dikon. Në gjekin pashve që ka thonë katëri? Akademia mund t'jep kontribut edhe në aktualitetet tona të zhvillimeve, një shteti ligjor, standarteve përëndimore. Në gjekin pashve, pra katëriu me pak fjata që po këta shkencëtarë, vla, një pyqën e. Që kanë shpiko, vla. Po ka të rrjo thot që këqëni. Këqëni në politikë paqëve. Që e vishë paqëve zonë të ndjekë për ka thonë? Nuk jemi të indiferent dhe kejtë saj që pëndohë sot. Një pjese, pjese saj, por institucionet jo në to që duhet të zhjimë. Kajtë probleme në institucione, pa dhunë, me qëtësi. Po bra, që kjo është buna e shkencëtarit? Pa dhunë, me qëtësi, mënyrë institucionale dhe ja, kuptohet. Shkojmë edhe paqëve, edhe paqëve? Jemi keqë, jo vesh na. Është keqë universiteti, janë keqë institutet, dhe nësë jemi, si jemi indiferent që ka po punohet e që ka po ndohet në institucionet tjera. E përshojmë, pra bendjekim, ha? Që ka po thotë kërë shkenstarit? Jena keqë, vëlla, po thotë, amës. Te për keqë. Këthejnë njerë, Alil? Qështë i kena punë, vëlla? Jemi keqë, jo vesh na. Qështë i kena punë? Jemi keqë, jo vesh na. Te për keqë. Keqë jena, po. Nale. Jena te për keqë. Ka më gjeri shumë, pra do të më bosh kënstar akademik për me më rinjë si kërëvucion, si kërëvucion. O te për keq brejnë, o zërë ca keq brejnë. Jemi keq, këne i kalimashit, po ane i kalimashit, a dhe ishin te për keq a vla. Ndjekin pamjet pe protestës e cila ndodhi, e të pak të një sen. Nale Lili, për të pak. Pak të një sen. Kur opozita thret protestat e, shpërthejë totalisht e. Ndjekim pamjet Anej Kalimashin, Gjamadani vla, vis-a-vis. Let's go, Tiran!
A, va, va, va. Nale, ishpak, nale, ishpak, nale. Këthej edhe njere. Qënë një personin, personin në fjoqë, që ndodhe? Shqipni, protesta. Pak të nanë nërë dikët të vla, veriorët, këne kalimashit. Por thirin protesta, në. Kallim nëj shpia, kallim nëj gjamia, kallim nëj kisha. Kallim vla, dishka. Pa me kall beton a buri dhe... Tu masik... Tu më nuk me ma kall betonin, që qishim më shanaj. Tu ma thy që, ah, më shaj, më shaj. Po më shaj e birë. Më shaj e zemre, me. O, jepi. Që, op. O, o, kall... Kallu bunker, kallu Shqipni, o kallu vla. Lele. E tash, mas krejt ty mua beti, mas krejt saj proteste, komuna ose bashkia e Tiranës, në fund, si persona që janë, e gjoj një faktur, Partisë Demokratike që e ka thirë këtë këtë protest. I djek një pamjet pra, faktura e lëshume Partisë Demokratike është kjo. Punëtor që ka pagu për mindre që kanë bërë këta tipat që kanë orë protesta, 652 miliard lek. Tabela sinjalistike që ka nuk semafora e kësi, jenë dikon pra përshini, 26 copër. Heqje po, shatat e vla, i ka njekë dhe shatat, në që ditën, protest kështë për të jekë shatat, 600 miliard lek. Kanë që për të nese, këto me trotuarë dhe na këto e bojmë. Urinime publike, vla. 87 herë, jëmë pëshurë. 1.740.000 lek. Jo pëshurë ndaqë. Shpia në ka dalë ma e mirë se ata që po e marojnë atë mahalën tjetër. Bashë që, ma të mirën e kemi. Ani televizorin ku shih. E ku jemi internet. Kablat nuk mund të më pa. Këti ku fut mbrapa murit. Perfekta. Kuzhina. Kuzhina është diçka fantazi. Me mikrovale, me frigorifer, me makinë teme, krejt të reja e kemi vlerë. Po mirë, shpina e keni siguru? Jo, se shumë shtet. Sigurimi pronës Skadian fillon nga 49.90 euro në vit. Siguroni shtëpinë apo banesën nga zjarri, vjedhja dhe shumë dëmtime të tjera. Vizitoni skadian.com dhe për pak minuta, llogaritni sa i lirë kushton sigurimi pronës tuaj. Keni me u habit. Sigurisht, Skadian. Nanush, ku ami pi hapat? Çka? Hapat, nanush, hapat. Kërko Tre Farm në çdo bernatore dhe bëu pjesë e fuqatës kujdesen për ty. Tre Farm, për shëndetin tuaj. Përshëndetje shikues të dashur. Për këtë juve të fitoni ndjek në Klan Kosova prej orës 22 deri në orën 1 milion. Edhe ju cilët jeni vajzat e djemtë të klubeve të natës, në ndisht në kanalin tem official në YouTube me shuken. Tashmë, këthejmë në studio. Këtë në abën majnë damën në herën, das is mein show mit Shuki, and for disa eine Television ist ein special guest, sehr, sehr talented from Kosovo, sein Singer und seine super, super Singer, das is Wata Doha. Yeah, willkommen Wata! Hallo. Hallo. Dankeschön. Bitteschön. Freut mich. Was ist los? Yeah, hallo, hallo. Ladies. Was ist los? Ich bin Lumi vom Chaos. Oh, scheiße mit Blumen. Yeah. Okay, ja. Scheiße mit Blumen. Ich muss da mit Blumen, was der Rino. Schatz, ich hab da im Studio kennen, Dorota, Doran, edhe Lumen vom Chaos. Është mui festave, urime për këtë juve, cilët jenë të në ndjekë atje, edhe kena me shpërtime. Këngë dhe hare, bre, emision e viti 3, së një bojmë, se që për viti 3, edhe ne duham të festoj me familjes, me ongën e qipi qeps, na e kikirje, ka qef njëre vla, me është, në vitri është, mija,
Një jatra. Shkojnë se kështu dhurata. Në më rështë tira po që këllë janë, po? Kallëzëm dhurata, më kallëzohë pak ma jetë që këllë një këllë emisionin. Te je e linu në Gjermania? Po. Të një vend? Nürnberg. Jem rrit. Nürnberg? Po, 20 vjetë këmë jetu atje, ta shumë krimë. Êshtë bjuti, do pëse u këtejrë dhe më më dhe? Më pëlqenë shumë me jetu këto se ku marrë dhe gjithë verës dhe jeta këto është për mu. Më të gjakë shumë në qindë dite? Për lusha për ta që këni e këmisionin pej për fonce, apo? Fonce flak. Super, adhoni, fonce flak, që nuk ta merë me anja. Êshtë shumë interesant, se adhoni super fanë të bona, rosh me njerë, se erë dhurratë, se e poshtë personalisht, beautiful person. Po budu me ditë që shka, pse dhe mërë, e ki mbjarë një dora, ta mënë e ki artisti që e? Mbjamin e kom mërture, okay. Dora e kom bo përshkak që në Gjermani më kanë tirë gjithmonë Dora se s'kanë mujtë me thonë Dorat, shko një ndë. Po. Edhe Dora mu ka do kështu ma letë se... Dorat të Dora. Ja kom njësë muzikës atje faktikisht. Po, që kështu një Gjermani është ta? Gjermani është. E ja, ma kënë një komë, nësë të kujtua ta. Oh. Vështë që një, unë të atëzirë. A ti se, unë varëm. Isha një, edhe në TikTok të... Vapisht ishë! Ja! Shumë paskelare fëmishtë ishë! Edhe në TikTok të, vedin të? E njo këta, po që të kanë... Ma njëhajt kërëma një këmë që më një vishë pak? Që kaj që në spot, apo kaj që në bardo? Gjena... Nëjse, it doesn't matter, hajte këmë në dishka që në një, qatë dujë. Zimi në kajnë me lindi augën, baby, before du gist, ich werde es erst glauben können, wenn du nicht mehr vor mir... Ajde, në Xavier Medi. Xavier. Ah, ti e vërtet Xavier, më shumë. Ta si, edhe kulturën gjermane. Pra, e më një durata, qëta ka një gjitha, e gjitha? Dora, në Gjermani? Durata, e më një gjitha dhe familja, mami, babi. E di që mami ti ka pëlqy shumë. Më sërë, cila, sa fëmija një zemër? Tre, me mu tre. Qika ketë? Jo, unë jam e vetë një qik. A qaj që ati është motra jurtë, e? Qaj që ati është motra, ja. No, së të kërë, pëshe. Aha, gjithë, ti e vetë në qikë. Mami që ja. Emin dhurata, ka të zëmë pëse dhurata? A jekon që si prezenta? Në ashtë ta që jëmë fëmija e parë, a që më dionë. A je fëmija e parë? Beautiful, ka të zëmë më kështu. Po këtë e më tash, që është taj e kim bëjanin të marë? Jo, pëse dhura, ka të zëmë. A më i më të kështu dhurën, e qëtë ka më mërë dhurën? Këtë e kështu. Kështu e qëfar dhurë, lume? Qa me nëndi për këtë dhurë, la? Jebja, lume? Jebja. Dhurë, se jo ma hitë. E meritan këtë bëjamën, apo? Po. Cake. Po, bra. Me që dhurë, si më bëjamë. Okej, po këtë e më tash të vishë me full për një sanë. Sot e një bashkë këni knuë edhe ma hitë, apo? Dhe qysh ratë të takë dhe kush ujqit dhe pëshesh për shtytë dhe e shumë kome më avon. Kënkojnë alumen të. Po në bashkë. Shumë, one nuk më kujtot bashkë sakt kër jena taku të parën erë. Dhe që di që e patëm nina ma herët, kur kësa patarë kjo, pi Gjermanisë. E patëm një unë e vigani edhe në fakt kjo në album, o konë shumë e re, në album të na është. Sa? Në dy kongë. Po, është në album të nënë, se men... Ja pa të mbrejt talentin! Po, bre, jo, vla, dhenë, që që kërë për njënë? Po, seriosisht, gjdo intervjist që shkoj, njerës që i falendroj mas shumë të jenë kejosat. Okej. Për shkak që më ka njapë shumë për kroje, në fillim, të më thonë, hapat e parë, po, fillim të karierës, edhe ja u di shumë për ndirë edhe i du shumë. Ej, fajnë ndirë. Kështu që prej fillimit, unë e visha gjithë mon verës. Po. Këta veç këshin një për mu edhe më kanë marë ma për vetit. Vishë në sekundë, po këthejmë vishë pak. Okay. Lëmë, ta që nënë mujnë e fjeta. Kjo ka e një dhurata. Ti më këmë baba dimën, qësh e kështë shtjellë? Me kurdel. Okej. Okay. Edhe dhe cita. Breve kisha allo, jo mi televizor, a qysh s'po dhe? Nërbre. Nërbre, ma nërbre. Edhe kështë në thonë... Oh, e soli dhe i leke! Ha, që ma dhurate, du një në bërë. Më thonë, isha allo nërbre, edhe... Që kërë, oh, my god, das is eine present, ja. Was ist das? Was ist das? Das ist eine... Was ist los? Was ist das? Das ist ein gift. Kusht e pruni? Vizele lekën zi. Okej. Pse? Po kthehem për një sand. Dora tash që po super fonca, po dëm, ha. Qysh? Që po super fonca. Aha. Po Dora Torsa. Qysh? Dora Torsa. Na shumë ditë definitë Dora Torsa. Fonca më duket pak qysh shumë. Ai fonca është aty. Lumniet. Lumniet. Lumnia dhe lumni. Jo. Lumnia dhe shpërlo në fonca. Tanë vla lumnia. Po. A fonca vla lumira. Beautiful, ha.
Lumnjet? Lumnatos. Jo, Lumira. Lumirutët. Lumirators. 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 I përshëndet qëtë Lumirators jenit papo, pa juve nuk isha ku jam. Pa juve nuk isha akon ku jam. Thank you. Hey, kapuqi shumë nëjës, qa përshun? Kështu, e, kapuqin e gëmë. Kosh? Ma pos. Shok ma fopsh. Ma fopsh, pra. Ty mrapsh, shok. Me thurë, shok, I love it. Lëm ka zëma, jetu ki, ka zëmë, ki shpërtu në talisht, a je overbook, pa përë. Po, po, mirë. A më shonë stola, a më shonë si Kejo, se që e në stola? Ja, koncerte me Kejo, sa në stola. A e në gotë e bu në album? Po, po, gjithë shysh. Kena punu, i kena bu të sene, veç po presin ta shkua me alë. Njerë për njerë dhe torë, s'kena vakt me bu kur gjë. Se, po bojmë lek. Komi që kene marrë një DJ, po të rëmë në ru. Asnjëherë. Nëse nuk i dihet kur bot e jam, unë jam ndru. Edhe është da i DJ, që va DJ dhe më? Dik. E dhe ta, që ta ndrujë. Njës kështë. Se se dhe të vide. I ki përshëndezim kamermonat edhe DJ-at që jam në abadje. Argat që aboni. Mbra paske. Sa të kemë folër fonë, sa të kemë zim, kena dhe fotot të qysh ke, doratosat, ha? Po. Qërmi doratosat pash, familje. Dishtë doratat dora edhe ketë doratosat. Vesh një femën, për më cysh. Ja oa zemë, shqipet me dy krena. Tu më shpërty për të lega. A më është dhe mezin, që aftyra, të në në tuzja, kur shqipet vena, he? Një doratorsa ju këta. Êshtë në gjoj. Po du këta vish, kanë dojë, kanë shpërty këta? Kanë dojë, një tjetër, prit, shtër të. Qërë të ashtë, okej, shtë kena dy, jo, pasën femën, së të okej, ja. Dora të ota. Tash, këtë edhe një që do të porën, please. Po nuk i lojë të ashtë i shtu një në manjoka, okej. Qërë i të kërë, lëmë, birë, që fa fëtyre e kështë, analisë. Jo, dhurata, qënë kom, unë babuna, dorejt, dorator, hajtë, qënë kom, please. Po në të njerë dorator. Po ti qënë kom, unë jem dorator e përbaj fëtyre si shtavla, për entuziabit. Hajde, bënë një pozë, da, do të drogë. Ma që dite, që të së reagojnë, së jam dorator, heshë. Po, dorator sa të reagojnë për qëto një vizit që e gojnë. Po, hajde bënë një vizit, se që? Që bënë një vizit? Për që ullër bënë një vizit? Bënë një vizit, se që për zemë rajde? Dorota ka mon bi seksi, pas is das, das is nish seksi. Flygën, të pëllë lajt, ama das is nish seksi. Qajza? Hajde, hajde hop. Bona pozën. Seçe. Hajde ke dorator sa turt nal. Hajde ke dorator sa mu çop, çop. Hajde ke dorator. Bashni është bënë pozacë. A mos e sjell. Dorator. Okay. E, tash, Illuminators, e, jo, atë ishë bënjallë të vjetë, Illuminators. Illuminators, e, no, atë e një përëzën, që përënë të i fanë dhe Illumit. Lëmë, e të vënua Illumit, që të lasht, që të lumi, fëke, është faftyre kështë e bëda. Mërë një përëzën, që të vjetë, që të vjetë. E këti i ka hirë. Bërënë të ajo dhe, bërënë në kësë Illuminator, hajde. Të qitë Luminator, shtë qitë! Shtë qitë! Shumë më befasove, shumë një. Ok, të kalzova kush më kanë të thujë gjemani në qënë. Êshtë gjatë para luftës, unë e më pasë, ok, këna pasë Sasha, se të gjitha. E më zakonisht e më pasë të tinejgjere, e më pasë të ty me ka Astra. E dhe të në konë, shpiz bishë me vletë, me që shumë nërë e në të sfajnë si atë lajnë, në më shatë. A fuck, Sasha. Po, të rizarë losë, këne. Tash, që apë duon është pej dëve, Lushë shushë. Hotline commercial. Po, dhe. Ja, ja. Po, po, ja, ja, ja. A ma vishë mjere po dhe në shurë, jo ta mjera. Po, ma, një gare duhës. A bre njështë? Jo, të njështë, birë. A për të njështë përshemë? Po,
po, a si hanë zështë fajnë që zekës në zekës? Po, që ashtë, po, ale. Po, dhe zekësi, do, ka dhe mirë. Po, që farë time? Edhe një. Për whatever, një. Ruf Mishan. Po, edhe bërë një si shtëksh. Ruf Mishan. Po, edhe, si datën metër, hajde. Që për bërë një për lumin. Jo, për vete, po në një, leti lume, lume. Dhurata, bre, dhurata, ti e kalzoa vete në duk nuk, ashtë të në ato, we fucking around, it's a show, man. Po, dhe, më. Po, një, pre, okej. Shupe seksi, Tereza Arlovski ka në shetë, se e ki, po. Mësë po të ashtë në nga Tereza, mësë nga që dhe, hajde, mësë do. Ishte që e gradë një majnë gentleman, then i volt, të në ruft i në anë. Sa në numa is nul? Jo. Blabë më në fytësën. Ruf mi shan, 606 and have good time. Aha, ruf mi shan. Baby. Yes, man. Ja, të një. Sa herë ta që pojit najs. Bitch, you know me, baby. Bitch, you know me, baby. Yes, you know me. Tri po mu në dhe sipin më nal. Bitch, you know me, baby. Bitch, you know me, baby. Look up in the sky, po unë jëm aj. Tu fluturu si ku shqipe e raj. Nuk ka ma fly. Lumi i fill edhe qepi me aj. E, kthema. Kthema në studio. We're back, lëm u kon viti i features, man. Ish përthyt kejt përveç me Viganin, me Tavolina. Mas po jo, ke edhe singli shpërthysa, super shpërthys. Edhe me Dafin. Ka zëm, shkjo konga fundit. How's the feedback? Qërë feedbacki? Shumë nice, kështu qap, qysh po mdo këta edhe në që e kom kënu do koncerte. Halo me Dafinën së më haro me kënu koncerte, sa e nga shku në Amerikë, po qak e kështu qysh e kom kënu, njerës të kam pritë shumë të zërë. Për kënë që ti vidi 2015 që të mdo këtë të do konë shpërthimi? 2015 që ka shpërthy shumë. Di, bebi, po... E kena fotën e të, e kena fotën, bashkë në kohën me Tavolina, me Ermoni. Përshi, përshi, Mesia, Suarezi edhe Najmori. Edhe, për ndyshë ma sajna me njere... Po tani, plus e bona vetë, ati që shokon puna, se verës, bashkë verës që gjuën këtë këngëtarë për bërë bashkë me kësi, unë e kom do është vetë me bërë. Veç vetë, kështu me kallëzu që jam e demën e bëj fisher, cilin tekst? Lumi... Basës Losa? Da. Ja, ja, ma i shatë. Rrë është për taj italisht, a? Po dhe, veç doshma me kallëzu që apet din, unë e bëj feature sen, unë e me ketë jom nice, po unë e muj edhe vetë me bu. Of course, që mund është obje. Edhe, po jo, po... Vete ka po djallin, djallin, lukë, familjen, vetë që gjithë kjo gjithë, s'po t'a për një kanë. Ja, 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 s'ka të gjëmure të bukualisht, bërë. Jo, okej, vishë ke super e, ka? Jo, shumë dhe, ka e të mirë. Me Dafinën e kena pas stripin edhe pi para verës e kena folja, edhe veç deri sa i ka orë momenti, sa jo ka pas projektet e vetë, ahonet mijat, edhe ke koha që tash me DJ Flowin. Po, of course. Po, kena me bo dhe të shka me Dafinë. Bash me Dafinë, a? Po. E stupe Dafi, është tepën e mirë. Për ndyshë po këtejmë bak, keni me bo dhe shka tjetër me... Gjith. Gjith, po adi qysh tash nuk po mënet njeri munis, ketë për një vjetë mi argju, ketë sene, qaj ka, edhe ta një vitin tjetër me najtë më rëzit. Po, mirë. Kena me bërë diqka, unë e dhuratën e kalzoha dhe ma erët e këmë, jëmë fans. Super fans. Po, për dyshe i ka Gjermania, super këmëtare, e ka dhuratën, e ka Gjirën, e ka kush është tjetër, është edhe një Dafin tjetër pej Regjepi. Në shkjo me e mira. Po, ta shtemë të lartë, dhe që është të sakë. Ja, po, për një me e po dhëmë. Kredjumë, kredjumë. Kalzoha ma jetë bërë te dhuratën shpici, diqka një projekt tonën, vazhdo me shkim të punu, kështu që kam e pasë shumë shpejt, kanë të rja. Album? Album? 2016 e nështë? Jem të mënu me bo, kanë kam sa dush, këshyri që apo ndodhë njerë, se ma lo, kështu e sikur. Albume me bire, s'pjavlen me bo, apet dhe se njerës që bojnë albume, thojnë që e për fonsa, pe qes në internet, po ty që aty po të shkojnë 15.000 euro. Po. Apo kuptan, na dash s'kena lek me gjuj që ashtu. Po. Se i kom një edhe të thonë njështë jo na nuk bojna veç për sezona, na bojna për fonsa, për shumë zërë, mojti fonsa, ata torsat e tu. E, e, a për të një kujna të fja gjujtë? Kujna? E më në e ditë. Kujna? Hajde, hajde, hajde. Pa shara për tjo, se kom kështo. Dhe për dhe për kërë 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 Po, o tribi që one po, one bëjnë sezona, që atë sen se për që të punë jem që të. O kërës, i pidoj njerës që ajo të resurja. Luminatorët. Shukur, dashër, ej, zuar me pacu e Arizona, vla.
Sepse ju keni menu që vinë Gjermani ka Arizona në gjoza, më rion, na e lagim edhe këto. Pytjet jenë obligative. E para shumë për lumin, më si veç. Obligative dhe në rështë përgjigja. Ok, hajde. Grun, është pa, po qyte, o zë. He, ngom. Grun a djallin. Pa... është obligative, bu. Shumë felin të hi. I të tepër është... Zez. Jo, jo, është tepër bardhe. Me ne pozitive. Se zë? Hajde se të kuptojnë la. Po, dhe bira, normal që djallin e du, po, po. Edhe grun e du. Po, cine kështë zgjë? Po, se që pedi që është me zgjë, thasha, jeta vdekja? Jo, jeta vdekja. Po, s'pedi që është? Cine dërma shumë, la? Po, djallin e du ndryshe, grun e du ndryshe. Le këto fore të. Bir, nuk jem ka di. Bir, të njëtën, këne kështë majtë. Jo, jeta vdekja. Djallin a grun. Ja po të bëm që u fërkan shpja qa u dojnë. Dhe normal, djallin edhe gruja jam, djallin. E kish mojt edhe ne kisha mojt djallin. Qaj po. Dhe amër, dhurata, në një dhom të erët, me lumen, a veganin. Kjo nuk o mire, ola. Dhurata, me cilën dush. Në një dhom të erët, me lumen, a veganin? Far, pytje. Pi bjen veç mja fut që tash. Jo, nuk i bjen mja fut. Ani hajde futja, pra. Futja se ta pusin. Vrata! Hajde moshon. Jo, mos tani, me veganin. Jo, që ta që, vishpa. Vrata, në një dhom të erët. Veganin atë e punu një kong. Vishpa. Vrata, në një dhom të erët me. Lumen, a veganin? Hajde da, hajde. Dorata. Hajde fal, tu e kështu shtremt. Dorata. Dorata e. Dora. Hajde pra me veganin. Jo, vish pas, ko hajde pra. Dora. Në një dhomë të erët me. Hajde pra me lumin. Sko hajde pra. Hajde pra. Ej, po më stuj hajde pra. Dorata. Në një dhomë. Qërë më sy? Po me nëjë fel, në sy për kështu. Dorata, Dora. Në një dhomë të erët me. Lumin a veganin. Në sy këshërëm. Që më do këtë si vebët milionea e një. Këshërëm sy, hajde. Me vikonin. Shtikla e tre lirë ka jo së pën. Ma që po fëfille me jo fin, it's none. Ma për para shkoj të shpia vetë. Se mu qunin sër mu tu të krevet. Nuk ku morë me nëzonë kërkën. As me pipa dek, shumë të pitë të notën. Flaj në aeroplan për koncert. Thema të në lumin në kësët jës. Për me bu frajer. Tjetër se më thujnë, kur jenë ana vetë. Ej. Edhe pak, edhe pak, ej. Edhe pak, e ka të ej. Edhe pak e, edhe pak i ka të e, nuk po du më e pri, no. Hey, ho, hey, ho, hey, ho. We started. We say, we
Study from the bottom where we at, Jeta u kon kesh tash, jeta kon lezet. We study from the bottom where we at. U kon shumë i zile tash, po kon lezet. Me nonën të me djarës të durata. Për vitria u buj, me gjënga lota. Buna shukri lam, fajte knashat i neve pak. Here we going like this, man, come on. Ndroni një, let's go, ndroni, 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 Waiting the man, I go right. I owe that. Guess how this is done for them who don't know me. I owe that boy. This is shooky. Durata lupa muki. Hey, we all like this man. We're not back ma serias tash, gangsta. You know, kundër sistemit, kundër policis. Jo me vetë vendose, por me reperat. Ja, fmit pëshitëm burra, t'kisha rej shpulla. Po thu që i ki krap, paske pi shumë red bulla. Dama t'i ki kudra, dosa t'i ki kurva. Mjë mlidh kejtve bashke, mi qenë një dy tre pufa. Qyri punën tama, ta thonjë që i pëtuta. Hajde pak ma knej, e t'kallësoj që i shopuna. Kom najt me ma hupa, stokën si ju tuca. Wanna be Tupac, sa taj ka rrit rruga. Ej, lojte, vasis lo, sot me shukin e kena so. Sot me shukin, vasis lo, sot me shukin e kena so. Sej shukin, shukin, sej shukin, shukin, ha shukin, ha shukin, ha shukin, ha Qikus të dashur, jemi mund në Prishtin, pa flasim për dëshirat të gjyqtarve për vitin 2016. Është muaj dhjetor, muaj i festave, të shpërthejmë. Si shtot e avjale e mosh me pëllas gëllire? Të shpërthejmë. Pas po futemi në 2016. E këtë premtimeve që janë dhone se premtu. Demarkacioni, rritja pensioneve, muzbu papucija, liberalizimi vizave, cilë është dëshira jute për 2016? Një anë, do shme të kjo. Një anë, na? Po. Demarkacioni, liberalizimi viza. Një anë, vla. Po, vendet e punës në shtashon një dhja me mirë. Pse? Pa i, është nga për nevoja ma të doja që kjena na. Po, thush, kur e ki kuletën plëkt? Pa i, dush me pos kuletën plëkt. Po. Ma ne është të rëndësishme dhe demarkacioni. Po. është të rëndësishme dhe marveshjet. Po. Kur e ki kuletën plëkt, pasoshin me vete shpirtin gjenet. Ha? Po, normalisht edhe liberalizimi vizat. Një pytje, pe kitë premtimeve që janë thonë, që janë përmbush, rritja penzioneve, demarkacioni, venet e punës, liberalizimi vizave, cilë është dëshira jote për 2016, njona për shtina? Zhvillim ekonomike dhe punësim. Pse? Pse që ajo jeta edhe sundimi liqit. Do me thonë pare edhe liq? Pare edhe liq. Shnet. Një pytje? Jo, fandere. Lutem. Nuk du. Pse? Po vishë. Nga këtë premtime që jënë bojë nuk janë përmbush. Rritja e penzionave, zbulja pavunësis, liberalizimi vizave, demarkacioni, etjera tjera. Cilë është dëshira jote për 2016? Një ona veç të në. Dëshira për? 2016. Për 2016, mu realizu gjitha ato, po është pak si pa mund. Një onën, ta shti ka dole. Në zbja të vrua. Ta përse të pa ka dole. Po në fushot zakonisht të bojnë premtimit, po realizimi është pak. Një ona për cilë është dëshira jote. Cilë kësha po që, zbutja pa funësis, rritja penzioneve, liberalizimi vida, demarkacioni. Zga dhe një onë. Demarkacioni, s'kemi qka, ato jenë gjona që kanë mos zhjith, në këthonë. Një zga dhe. Për këtë popër ma shumë të është, që është liberalizimit viza. Kanë shumë brejnë nga njerëzit nevoja me takut vetë, dhe njerëz të vetë jashtë vendi. Pa, dhe do që kanë të vetë, u shere që të në kanë. Ata nuk i gëzohen ba shumë, po. Ta tonë sigurisht të të gëzohen shumë. Për i lutë. Qa. Pe këtë premtime që jënë bua nuk jënë përmbush. Demarkacioni, zbutja pavunësis, rritja penzioneve dhe liberalizimi vizave. Cilë është dëshira ju? Zbutja pavunësis. Zoj? Krejt, gjitha. Ja, gjitha ta shtimë, se te pra? Jo, krejt. Një onën dush me zgjedh. Krejt, na duhet. Musu posi krye ministri. Krejt, na duhet. Krejt, na duhet, po cila... Që hajte, musu zgjedh, cila kështë e pasi ati? Po, pa posia, liberalizimi vizave. Do, me thonë, në kom një thonje. Edhe dhe marka. Kuletën gjep, pasoshin me veti, shpisht një gjenet. Prej krejt premtimeve që jënë bodhe nuk jënë përmbush. Liberalizimi vizave, zbutja pavunësis, rritja penzioneve, cila është dëshira jote për 2016? Njona për istënë. Liberalizimi vizave, definitivisht. Pse? Pse, ju jak njerëzve mundësi. Mm. Pak në është ta më hëpë, o ma open mind më bënë. A, je konte, a libriti, a ki viz? Po.
Po. Po. Ti? Jo, halo. E cila është gjira jote? Halo, liberalizm. Qa e ki ke qikën? Motër. A, motër. Kjo vizdi jo, unë darëm se mos qyrë me këllera për letra. E, qa, ma e nga gjitha premtimet, nga gjitha premtimet që mbo 2015, zbutja e papunësis, rritja pensioneve, demokracione, liberalizimi vizave, 2016, cila është gjira jote? Njona për këna. A pse duhet veç me njonën, apo në ma shumë me lujt babadimin, me thonë. Po, a qëtini gjitha në një? Ta babadimin për lujnë deke 2015, bënu konkrete. Demarkacioni. Demarkacioni. Tjera të pëthush? Po thonë, për... Për ty? Për mu, po... Pse demarkacioni? Se jo fusha në fakt, jo fusha ndryshme dhe po, pse, pak pse, problem zjede, po. me i do. Po pse zgjede demarkacioni? Po, nështëta, se po botë shumë zhurmë dhe nështëta pak qëtësohët verë në kuptimin e, e problemeve, protestave, pak qëtësohët verë. Barkë hundë, po të bashkuarë. Jo, nuk vëdi, është pështirë me indo, fakt po. Se që ta e kanë rëndësine vete dhe... E zgjedhët ashtë e? Unë e zgjedha, mirë po, kjo më ranë menë që pak diqka pak mos me u revoltu, mos me u... Azra, kur veshët si babadim nesh, nuk e ka barë dhe kush, për kush e zhe. Zbutja papunësis, rritja pensioneve, demarkacion, liberalizizimi vizat. Qëra të shira jute 2016, një e kini opcion për këtë në nëzhe? Balimi i zajednicës edhe demarkacion. Pse? Pse janë qështje shumë madhure, po? Edhe qështje shumë të rëndësishme për dhanën të. Barkund, por të bashkuar? Të bashkuar gjithmonë. Let's go. Krejt premtime që jënë dhonë, 2015... Krejt jënë realizuar... Jo, që vizitohen të lutën, vizitohen. Nga krejt premtime që jënë dhonë 2015, 2016, cila është dëshira jote. Për shembul, zbutja përmësis, rritja pensionjeve, demarkacioni, liberalizimi viza... Gjitha këto, edhe që ato që kanë me pa u realizu, 2015. Po një dush me zgjezë, vëjtë. Po një për 2016, një mësë, po të ashtë të të Po pse a pëshe këtë rrugëve kanë mitë? Zotri! Shko Allah me left, për qef? Pej këtë printime që jënë bo 2015-ën. Zbutja vëmësis, rritja venzionave, demarkacioni, liberalizimi vizave, 2016-ën. Një, cilën e kështë gjithë? Liberalizimin e vizave ma mërë venjë. Si që sojnë ato e pritë për na premtojnë për gjithë vjetë, në ashtë asi vjetë. A ki vizë? Jo, në kom vizë. Sa vjetë i ki? 18. A ki dojnë e herë jashtë? Do më dojnë disa herë, sa më kallë në cia. Ok, pandirë. Pandirë që. Ciao. Shë, pe ketë rëntinimeve që jënë bo 2015. Liberalizimin e vizave, zbutja paponsis, rritja penzionave, demarkacioni. 2016. Unë nuk jam fan se politikës. Vesh një sekundë s'ka të bëjë me politikë. 2016. Cilën prej sutën e kështë pas që efti më më ndohë? Përmanë mjë dhe një atë cilat? Liberalizimi vizave, zbutja vonsis, rritja penzi... Liberalizimi vizave. Pse? Kena që pa vizave u su, normal. A ki viz? Po, fakt nuk e kam një shtëcini këtu i të heqë. Qyqe. Zbutja vonsis, rritja penzionëve, liberalizimi vizave, demarkacioni. Cilë është dëshira ju për 2016, njona për qytetëve? Njona për qytetëve, demarkacioni i kufive mos të ka përceje. Ok. Edhe kjo... Një tash. Ok. Të zoj? Falim të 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 pashto. Edhe ti bashkë me të të mina? As da një qifte dhe mashme, të dashuruar vla. Babush, koha mi pi hapat. Çka? Hapat, gjysh, hapat. Kërko Tre Farm në çdo bernatore dhe bëu pjesë e fuqatës kujdesen për ty. Tre Farm, për shëndetin tuaj. Po mirë, shpina e keni siguru? Jo, se shumë. Sigurimi pronës Skadian fillon nga 49.90 euro në vit. Siguroni shtëpinë apo banesën nga zjarri, vjedhja dhe shumë dëmtime të tjera. Vizitoni skardian.com dhe për pak minuta, logaritmi sa i lirë kushton sigurimi pronës tuaj. Keni me u habit. Sigurisht, Skardian.
Shikues dashur, kthehemi në pjesën e fundit të emisionit për këtë juve që jeni duke na ndjekur në Klan Kosova prej orës 22 të shtunave dhe ju që jeni online përmes kanalit tam oficial YouTube me Shukin. Vazhdoni me na shkruaj në faqen tonë Facebook propozimet e juaja për top listën tonë. Çdo propozim i juaj është në harrejnë dhe gëzimin në emisionin tonë. Por, jo vetëm por, kësa here, i kemi zjedhur 3. Jemi në muajnë harrejnës dhe gëzimit, në muajnë kuptohet tonë, që jemi të vëskët dhe të mirë. Por e nisi propozimin me Isën vla. Isa pa në bën pak laf, ndjekë një spotin edhe kongën e. Kongën e amnin The Sound of Clarinet. Let's go, yo! Sapini. Is. Kështë e ki pinin, vla. The Sound of Clarinet, vla. Në të nuk përshat kur gjatë, përshat gjithë shka, pas klarinetit. Qëri pomi, dy klarineta. Në shro dhe pashme? A vëdën të ajo, barda, zeza, kushe, tareta, nale. Këto e në pamjet, cilë në ndjekin gjithë ditë, gjithë natë, në për top listat dhe në për kanale tona, cilë atë jenë kuptuat, nuk kanë shajat për plus 8 mëjë. Deri sa neve në thojnë, kujtës që apo falni, mos e flishni gjuhën, mos e pe infektoni rinin bre, fmit bre, po fmit bre, po në aprisht një bre shukri, po pse bre shuki ti po folja ashtu bre? A ti që i gjenerat e të reja po qyri në tjede? I ki huq kërë për qërë. Po që kanë fajtë unë, Allah? Që propozimi nëmër 2? Që ku huqin fëmija? Që është startej? Autobuzi e kërëmën. Hajmë me detaj. Rotat n'autobus silen rumbullak, rumbullak, rumbullak. Rotat n'autobus silen rumbullak të nale. Rëditëm. Buria n'autobus bën bip, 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 bip. Luiz Gura Kuqe, katëshe, Fjadmure, Gjamatane, shkojnë. Të rëditëm. Buria n'autobus bën bip, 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 bip. Buria n'autobus bën bip, bip, bip. Të rëditëm. Pa që e talava pak shkojmë. Bip, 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 rip, tip, tip. Ramadam, dam, diga, riga, dam, pam, nale. Propozimi nëmër 2 e autobuzi. Mos në, po në lojnë fojnë neve, qkretve. Po në të kja umarën fëmi të ndorë, kërë i bojnë 18 vjetë dhe si për ovla. Tu ma që përthy, që është shkollë, që është në qerdhe, para shkollorë. Dera në autobus bon, sinti saj, sinti... Shohë e pashve? Hapë dhe mëllet... Nale, vlad, vla, nale, e fundit për sët. Si avlin. Unë për vetë jëmë tip që i përqenë qajtë. Gjithmonë nga përqy. Jëmë dogi, vla. Matët jëmë katritën, gritën. Kënga e fundit për sët, këngë për fëmi. Si qëllët... Haga e kulturës, ti ki me shku i pari. Macja ka konga emrin. Let's go! Mac, mac, o koktat, tu ndë bishtin o përtat, e jamac të rishmene, të përkun kocën e me. Mac, mac, dëni! Uf, dëni me nasesh, la, talava për fëmi, op, op, macote, deri shtu në dashme, runi fëmit, se mat me piju huqim, qërë është balkongi, mac, mac, për me shukriju të vatke, dhe stafit të realizues, ruini vetën, sepse kusë të njëri për vetë vete, hanë mata. We'll be right back.